Në këto moment në dalimi pak tek disa detaje të reja, sa i përket edhe problematikës shfaqur gjatë këtyre tre ditve në zonën e Krujës me helmimin masiv nga uji i pishëm. Ne jemi theksuar që 370 qytetarë kanë pasur probleme dhe kanë shkuar në spital për të marrë ndihmë mjekësore, në shtyre janë po ashtu edhe 70 fëmijë. Kemi parë që situatën e ka inspektuar nga pranë edhe Ministri i Shëndetësisë Ogerta Manastirliu. Ende jemi në pritje të daljes analizave nga autoritetet shtetërore, autoritetet shëndetësore, nga IShP-ja po ashtu apo edhe nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor. Por këto pamje shohim në ekran janë të ujësjellësit, inauguruar muaj më parë në fakt, jo një ujësjellës që ka vite që të jetë në funksionim, ky që ne shohim, dhe këto janë pamjet. Kolegu Arsen Rusta, me cilën të kemi komunikim, në raporton që nuk ka pasur një siguri shumë të madhe që të ketë mundësi që kjo zonë të ruhet me një rroje sigurie për me një person, apo edhe me kamera, diçka që duhet të ndodhë edhe si pas ligjet. Këto janë pamjet, kolegu Arsen Rusta e kemi në komunikim të drejt për drejt dhe do të shohim çfarë na përcjell për te këtyre pamjeve. Okej, Arsen, jemi së bashku në pamje dhe pamjet, ju ndodheni aty në të hapësirë. Çfarë situate ka tek ujësjellësi? Depo ujësjellësit të ri në malin e Krujës konsiderohet pak të në momentalisht si vatra ku mund këtë buruar infekcioni, gjithësësi nuk përjashtohet edhe pista e rjetit amortizuar apo e kombinimit të ujrave të zeza me ujrat e bardha që ka sjellë më pas situatën e endemis me helmimin e 370 qytetarve me styrë 70 të vegjël, të mitur e deri tek adoleshent. Ende mungojnë përgjigjet e rezultateve për të parë nëse kemi apo jo një helmim, çfarë ka shkaktuar, çfarë helmi apo çfarë bakteri ka në ujin e konsumuar, ujin e rrjetit. Në fakt, pasi ujësjellësi i ri dhe qyteti i Krujës masivisht e konsumon ujin e rrjetit, jo vetëm për të pirë, por edhe për nevojat e përditshme të larjes plareve, deri të gatimi. Ne aktualisht jemi në një tjetër pikë transmetimi nga ujësjellësi i ri inauguruar për gjatë fushatës elektorale në zgjedhjet që kaloi Shqipëria, por ndalur në këtë ujësjellës, po ta shikoni, është i rrethuar me këtë zgar rjet metalik. Teli, po ashtu ka disa kolona, ka edhe kapakët e depozitës e ujit, kapakët metalik, por nga ana tjetër, atë çfarë kërkon ligji për masat shtesë të sigurisë publike miratuar në kohën e ish-ministrit të brendshëm, zotit Sajmir Tahiri, ku në pikat ku ka grumbullime qytetarësh, në pikat që konsiderohen të një rëndësie të veçantë, si që janë edhe depot e ujit apo pikat e ujësjellësit, këtu mungojnë kamerat e sigurisë, po ashtu mungon edhe një vëndëroje, si që ka qënë dikur që ujësjellësat për shkak të rëndësisë veçantë, apo pikat e kalimit e stacionet trenit, ambjendet e shkollave, apo lulishtet, parqet, duhet monitorohen për shkak të sigurisë, kjo gjë këtu mungon. Është në projekt, nuk e di mende, për ndoshta e dikush ka harruar që të kujdese dhe për këtë element mjaftë rëndësishëm, pasi jo vetëm ky rast i cili tashmë është në hetimin e ekzaminim për të kuptuar se nga se u shkaktua ndotja apo kontaminimi i ujit, a ka ardhur pikërisht nga kjo pikë qendrore, nga depo apo nga rrjeti, do ta nxjerrin analizat, por gjithsesi jo për vetëm këtë rast, por për të shmangur çdo situatë ngjashme në një pjesë ku siguria e rendi publik, jo vetëm Shqipëri, por gjithë botën është e cënueshme, është e kërcënueshme dhe ka element keqbërës, do duhet që një orë më parë të mirë menaxhohen edhe për sa i përket elementeve sigurisë. Ne po bëjmë një perimetër për të kuptuar, Andi, është në një sipërfaqe të vogël, nuk është se është këtu një zonë e banuar, por gjithandej, paktën edhe në pikat kryesore, ka një lartësi jo më shumë se sa 1 metër e pak, e cila nëse vërtet ka një keqbërës, mundet që vetëm në 2 minuta ta kaloj rjetën e hekurit dhe të shkoj më pas në depozitat apo në kapaket e depozitave të ujit, dhe aty me një dryn, i cili hapet shumë thjesht me një kaçavide ose me një palpinca, mund të hedh një lëndë helmuse apo mund të kontaminoj ujin duke përbërë rrezik masiv, pasi ne kemi masa shtesë sigurie, kemi monitorime e qyteteve, kemi patrulla policie, gjithandej tregohemi të kujdesshëm, ndërsa pikërisht në këto element
të cilët ndodhen jashtë syve të publikut, pra nuk është mes qytetit depozita e ujit, por është një pikë siç ndodhet tu mali krujes, është lënë thuajse në mëshirë të fatit, do doja ta thojnë thonjza, por gjithsesi monitorimi nga pushteti lokal apo nga policia apo qoftë nga institucionet përgjegjëse nëpërmjet kamerave mund të parandaloj situata të cilat përbëjnë vërtet rrezik dhe rrezik masiv për publikun. Por pa përjashtuar edhe detyrimin ligjor që kërkon ligji për masa shtesë të sigurisë publike. Në këtë zonë hetuesit kanë shkuar. Aktualisht këtu, po Andi? Në këtë zonë hetuesit kanë shkuar, nuk e di për të parë qoftë edhe në një diçka të vogël që mund të jetë dyshim të edhe që mund të shojë në zbardhjen e situatës, apo edhe për të marrë mostrat pra. Çdo provë vogël, çdo dyshim i vogël është i vlefshëm për hetuesit, ata kanë qenë pak më herët këtu, kanë bërë ekzaminimet, po ashtu kanë bërë edhe fotografimin e gjithë depos së ujit për të parë nëse ka apo jo ndërhyrje nga jashtë. Nuk i rezulton diçka e tillë, aktualisht këtu ndodhet vetëm një djalë i cili është pjesë e stafit të UKK-s, ujësjellës kanalizimeve Kruj, i cili nuk pranon të komunikojë me mediat për shkak se e prorët nuk i lejohet. Gjithsesi ne do të bëjmë një panoramë për të kuptuar se cilët janë elementet e sigurisë. Aktualisht nga hetimet e policisë gjyqësore, komisariatit Kruj, por edhe prokurorisë Kruj, nuk është konstatuar një thyrje e derës kryesore apo një hyrje e dhunshme nga jashtë. Këto janë drynët me cilët të mbrohet ujësjellësi, një pasuri publike, por një objekt i rëndësisë veçantë i cili nëse provoj edhe pak më shumë, është një drynë që kushton ndoshta as 200 lekë të reja. Po bëj një krahasim, pak kohë më parë ne kemi bërë një raportim për sa i përket grabitjeve në pistën e aeroportit të Rinasit, polici gjithandej, kamera sigurie gjithandej, por pikërisht dera kryesore nga ku mundet hynin grabicit, jo vetëm Alex Pepa i cili u dënua një ditë më parë me 25 vite burg, por e shumë të tjerë, përdornin pikërisht këto element dobësie, pra një drynë, teksa bëjmë këtë raportim, kronologjia më çon tek situatat ngjashme, edhe perimetri i sigurisë aeroportit të Rinasit mbahet pikërisht nga një drynë. A mund mbahet ujësjellësi një vepër kaq e rëndësishme me këtë drynë? Gjithsesi, shpresojmë që do të reagojnë institucionet. Mirë, faleminderit. Faleminderit edhe për këtë raportim edhe këto pamje. Ishim me kolegun Arsen Rusta.